Po, po, sa i përket atina personit me fjallë, që po. E ka bat shpifja në ullët, edhe të turpshme, normal që s'kemi ne i durkryq, kemi jetë të më thonë procedurave ligjore, kemi përkatit padim, dhe përshka të disa pengesave teknike, dhe risa tja gjejmë adresën e numër telefonit të shka duhet ati personit me fjallë, nuk e kemi deponuar besaj, besaj dhe shpesaj nesër. Numri i telefonit me mua, lek të fora. Edhe xhamia e Veternikut e deponojnë padin në gjykatë, e nëse ka ndaj tro drejtësie, ati shpifësit edhe të tillë edhe soi të tyre do që tregohet vendi. Nëse ka ndaj tro drejtësie, nëse nuk ka, atëherë ata do të vazhdojnë sepse ata në gjitha sistemet ishin mësuar edhe para lufte, edhe në luftë edhe pas lufte me shërbime të hapta të mshefta me bashkëpunuar në shpifje. Dhe këto janë shpifje shumë, shumë të olta, që si përpina fëmija të nëshën të lemo t'i kusht tjetër, po ja ka bo një farë shërbimi, një farë nderi, ja u ka bo këty në dy zamire, ja u ka përhapë Imam, mu po më interesën, nga qëfar ponde është financu xhamia e matit? Ty nëse ti interesën, normal, qëfar ponde është unë thirë mu në emisiona. Të kom thirë, nuk e ardhë. Kom thirë, nuk e arë. Ja, nuk e kam nivellin në me ullë me ata shpijë. A më ndëgjëm? Sikur në Ramazan, am këtë thirë në Ramazan, pos pa ta mujtë me arë, pa te pas me bisedu veç me mund katër sy. Edhe vi, edhe centëm cent, edhe krejt kalëzëj, qështë e kanë shu familia Krasni që venin, se dhe veni kërën shu aty ka pas shpijë prej media dhe tatë hershme, që dhe mas prej kohës ditore, se gjoja se ajo vend, i prom publike, nuk është i familjes Krasniqi, dhe ata vëllezërit të Skënderëve i Smet Krasniqi e patenshu vendin, edhe dal nga dal e morëm lehen o ndërtu xhamia. Do më thonë shpifjet, prej kur është shu parcela, është kontestu, se nuk është gjoja se prom private, po është publike, nuk kam o ndërtu kurë. Nga kush është financu e studio është e hapur kur dhe? Po, i bisedojmë, kur duhet shtisë është problem, krejt protestin, krejt rrëdhat, ajo është punë e letë, është financuar, është sponsorue, qartë kështu të mund që dihet, prej popullit tonë, prej popullit të Kosovës, dhe pastaj punën finale e ka përfundue shoqata bamirëse e Katarit. Do më thonë, tre pjesë janë prej popullit të Kosovës, kryesisht xhamati xhamis, dhe sa pjesë e katërt është prej shoqatës bamirëse të Katarit, e cila ka dhënë mjetet përmes kryesisë së Bashkisë Islame të Republikës së Kosovës, që shteti ka çastë dhe mundet me i kontrolluar këtë ato. Faleminderit shumë, imam që u përgjigjet në telefon, kërkoj ndjes, por u lakua, u diskutu, po e nuk desha që mos me jap hapësirë të mjaftueshme në korrekcinë time gazetareske. Faleminderit. Jo, nuk është ku fa problemi, po ai minazimi me pas pak burni, edhe trimni kërkon fale publikisht, edhe ai trimi kërkon fale. Ai shpivë si nuk ka me kërku fale, po herët avon, a shka një vjeta dy, a tri na, zbashku me xhamatin ton dhe xhamineve Veternikut me të do të përballen gjykatë. Kre xhamia, ti vishet më, me kre xhamia ti më po. Që aty çka ata ku? Ligjin ashtu që është i shkruar, atëherë ai do ta merr dënimin e tij të merituar edhe para gjykatës se para njerëzve e ka marrë. Se vetë njerëz që kanë folë 10 herë për të, mjafton ajo. Po hajde në studio këtu më le çka kanë folë xhinja. Dikush nderohet ndoshta duke boksi shpifje, që nderoj veten me to. Faleminderit shumë.